Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Broni zemrën dhe trurin, lëngu me gjethë ulliri bën mrekulli për kurimin e këtyre së mundjeve. Përdorimit e gjetheve të ullirit në mjekësim populore datojnë që në kohën e Egjipti të lashtë, Asto kohë besoj se këto gjethe ishe simbol i një fuqie hynore. Gjethet e ullirit përmbajnë përbërës bioaktiv të fuqishëm dhe antioksidant njësoj si vetë ulliri. Vlerat e këtyre gjetheve i bëjnë ato të dobishme për sistemin imunitar, tensionin e gjaku dhe shëndetin e sistemit kardiovaskular në përgjisi. Nga të gjithë përbërstit bioaktiv të gjetheve të ullirit, veçohet një substancë e cila quet ole urepein. Në filim të viteve 1900, u zbulua se kjo antioksidant ull në mënyrë naturale tensionin e gjaku dhe parandalon së mundit kardiovaskulare. Vlerat e provuarat të gjetheve provuara të, të ullirit kur krahasuan efikasitetin e ekstraktit të gjetëve të ullirit me atë të një medikamenti kundër tensionit të lartë, studimet të cilave zbuluan se ekstrakti bimor, ullë të ndjeshëm tensionin sistolik dhe diastolik. Kjo ullë jo vëret kur pjesë në studim morën 500 mg ekstrakt të gjetëve të ullirit dy herë në ditë për 8 javë. Gjethet e ullirit gjithashtu ulli nivelin e kolesterolit të keq dhe shmangin efektet amstore të medikamenteve. Shëndeti kardiovaskular, antioksidanti, oleure pein bashk me përbërsit e tjerë të gjetheve të ullirit ka ndikim direkt në ullin e reziku të shfaqes së së mundjeve të zemrës. Ato gjithashtu parendalojnë formimin e inflamacionit dhe disa tumoreve. Diabeti Një studim zbuloj se ekstrakti gjeteve të ullirit ka ndikim pengues në zhvillimin e diabetit dhe shumë së mundjeve të tjera kronike. Ato mund të ullin nivelin e sheqerit në gjak dhe të ambajnat të nën kontrol. Funkcionet e trurit për bërsit bioaktiv të gjeteve të ullirit zbusin simptomat e së mundjeve mendore të lidhura me moshën si që është skleroza apo së mundi alëzhajmerit. Si pas të antioksidantët sulmojnë radikalet e lira që dëmtojnë funksionet e trurit duke i rrimë këmbur ato. Kundër artritit Për bërësit bioaktiv të gjetëve të ullirit, zbusin simptomat e së mundjeve mendore të lidhura me moshën si që është skleroza, apo së mundja alxajmerit. Si pas studimeve antioksidantët, sulmojnë radikalet e lira, të cilat dëmtojnë funksionet e trurit duke i rime këmbur ato. Kundër artritit, gjetet e ullirit paksojnë nëntjen e kyqeve dhe gjymtyrëve të prekur nga artriti, sepse shënjestrojnë që në fillim inflamacionin. Për më tepër, substancat e këtyre gjetheve zbusin dhimbjet kronike që shëqërojnë së mundjen. Kundër baktereve, ekstraktet e gjetheve të ullirit mund të eliminojnë një sër bakteresh dhe mikrobesh. Këto ekstrakte janë efikase dhe kundër hepatitit B, pneumonis dhe të tjerë. Sistemi imunitar, gjetet e ullirit pengojnë tëftorën dhe janë tepër të dobishme, kundër viruseve të rezikshme. Përbërstit e gjetheve eliminojnë organizmat e dëmshëm dhe nuk lejojnë shumimin e viruseve, si të përgatis një qaj në gjetheve të ullirit. Për të përgatitur lëngun nga gjethet të ullirit duhet të përdorni gjethe të thata ose të njoma në kushtet e shtëpisë. Merë një njën metalike të cilën duhet të ambushtë Me 300 ml ujë dhe talini të valoj. Kur arrihet pika e vlimit, hidhni një sasi prej 20 deri në 25 gjethe të tharë të ullirit. Uji së bashko me gjethet duhet të valojë sërish 4 deri në 5 minuta dhe më pas hiqeni nga zjarri dhe lëreni që të ftohet. Pini lëngun të ngrohtë, pasi të shtoni lëng limoni dhe të tresni pak mjaltë. Lëngu e gjeteve të ullirit ofron një shie mrekullisht të kënaqme dhe të ëmbël, e cila e bën një zgjidhe që nuk duhet të andani nga vetja në gjdo mosh. Përdorimi lëngu të gjeteve të ullirit e ka përdorimin të khipokrati, baba i mjeksis, studimet bashkohore vërtetojnë se gjete të ullirit janë plot përbërës kundër viruseve dhe mikroorganismave të dëmshëm. Ato arrin të ndikojnë në organizëm më fuqishëm se shumë prej antibiotikëve të farmacive. Lëngu i përftuar nga zdirja e gjetheve të gjelbra, të ullirit ofron veti dhe efekte mirë bërste në organizëm. Këtu do t'ju tregojmë se si a parandalon një sër shqetëstimesh dhe së mundjet të ndryshme. Këtu më të përmëndim disa tipe gripi, infekcione virale të mushkrive, por edhe goditje më të rënda shëndetësore. Të tila mund të përmëndim si tuberkulozi, meningiti, hepatiti B dhe bronk pneumonit serioze. Lëngu i gjetheve të ullirit arrin të bëj mrekuli nda infekcioneve. Këtu vlen të përmëndim vlerat e forta kunder infekcioneve në traktin urinar, por edhe infekcionet post-kirurgikale. Për bërstit aktiv dhe esencial të gjetheve të ullirit, fuqizojnë sistemin e imunitetit, rrisin energjit dhe luftojnë mikrobe dhe parazitët. Një efekt surpriz të shaftësia për të normalizuar tensionin e lartë të gjakut, Madja rrin edhe të ekulibroj nivelin e sheqerit në gjak, nda e këshilohet fort për diabetikët. Gjetet e ullirit përmbajnë një antioksidues shumë të fuqishëm që quhet tanin, që i jep një shije gjetheve të hidhur. Gjetet kanë veti rudhëse, tonike dhe kundër temperaturës të lartë. Lëngu e gjetheve të ullirit përdoret me rezultate shumë të mira, kundër arteriosklerozës dhe rasteve kur shfaqen së mundje, të shëqëruara me temperaturë të lartë. Falë vetive diuretike që përmbajnë këto gjete, qaj i tyrë është një nga mjekimet më funksionale të mjekësisë populore. Gjithashtu, kjo është receta me gjete ullirit që shëronë disa së mundje. Drujnë të ullirit së bashku me ullintë dhe gjethet janë përdorur si ushim dhe i që nga kohërat e lashta. Gjethet e ullirit mund të përdorin për trajtimin e pneumonisë, tuberkulozit, hepatitit B, griprave, herpesit, meningitit dhe shumë së mundit të tjera. Krejt kjo për shkak të përbërsve akti 13 që e ka e njërë si ole Europejnë. Për mëte, përgjetet e ullirit janë të dobishme për trajtimin e infekcioneve dhe të lasheve me bakterjet për shkak të efekteve të fuqishme antiparazitare, antifungale dhe antibakteriale që kanë. Receta e vjetër me gjethet e ullirit është një qaj. Qaj i përbër nga gjethet e ullirit është e i dobishëm për trajtimin e së mundjes të tuberkulozit, gonores, pneumonin, meningitin, gripin, sindromin e lodhis kronike, hepatiti B, arteroskleroza, ulqëratës të stomakut, difteris, infekcioneve të traktit urinar dhe një varkës të mundjesht të tjera. Gjithashtu qaj gjetheve të ullirit do të forcoj sistemin tuaj imunitar dhe do të rrisë energjin tuaj. Për si janë 5-10 dhe në 20 gjethe të ullinve të thara, 2 dhe në 3 decilitër uj të valuar. Blidhin i gjethet naturalisht më pas vendostën i gjethet e thara, në një kavanoz qelqi dhe mbani në një vënd të fëtot dhe të erët. Merë një pesë mbëdhje dhe në një zë gjethë dhe vendosë një ato në ujnë e zdirë para prakisht. Lërë një ashtu për 10 minuta, largoni më pas gjethë dhe lërë një ujnë të fëtot për pesë mbëdhjet minuta. Nëse dëshironi mund të shtoni mjaltë ose limon. Nëse doni të dëgjoni, video tonë që ne postojmë gjdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bërë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e pat videon në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!